pjesë e këti grupajë ose pjesë e sistemit e zinxhirit të urdhrave të devijoj, sepse një halkë cila të shkëputët dhe ajo vendosë në presion të gjithë sistemi. Dhe besoj deri më sot, për deri sa është ruajtur ky sistem, si zorë që sot njëri nga ta të dali, po besoj që do mbahen me këto, për shumë sot Zoti Basha tha që jam gati që të flasë, ashtu si besoj dhe Zoti Berisha do thot që jam i hapur, por këto nuk besoj se shkojnë më shumë, sepse ju e dini ato provat direkte, më duket se sot janë, sot nuk ekzistojnë më. Okej. Okay. Ndërko, bëjmë plasit pak edhe për rastin e Fredi Belerit, a i ka patur seancën e betimit në Strasburg dhe u vure një standart i dyfisht, pak të në një interpretim bazik të asaj që kemi parë, nuk u lejuat betohet si kryebashkiak i Marës, por u lejuat betohet si eurodeputet. Të bëri përshtypje diçka e tillë? Më bëri deri diku përshtypje, por ka dy elemente të ndryshëm. Gjatë kohës që u kërkua të bënte betimin si kryebashkiak, dhe unë mendoj që duhesh lënë ta bënte betimin si kryebashkiak, ishte gati në mesin e dënimit. Kurse tani është në fundin e dënimit dhe duket që Tirana zyrtare ka nevojë për një imazh pozitiv para autoriteteve tuaja dhe besoj që ka ardhur momenti tashmë që Shqipëria me Greqinë mos të mbajnë një kaos si që është kaos e Zotit Belerit ndërmjet tyre. Unë jam i sigur që Greqia do nxjerrë dhe kauzat të tjera, se para nuk do doj që ta heqë ligjin e luftës. Dhe e dyta, vazhdimisht në momentet më të vështira të Shqipërisë, ata kanë treguar që nuk kanë disponim të mirë përsa i përket sensit politik. Dhe ju e mbani mend para disa ditësh që bashkësia e kryeministrëve të tyre u shpreh shumë ashpër me Zotin Mitsotakis edhe me këtë lloj qëndrimi që ata mbajtën. Pastaj vjen edhe qëndrimi i parlamentit tonë, me i cili më duket krejt absurd, sepse s'mund t'i kërkosh bashkëpunim parlamentit grek, gjëra punë të përbashkët për të hequr ligjin e luftës. Ligji i luftës i takon atyre që ta heqin. Dhe duke u kapur me çështje të tilla, tash për momentin është çështja e Zotit Belerit, siç u thash, në të ardhmen do sajohet një çështje patjetër. Ata do shtynë në kalenda pjesën e ligjit të luftës. Më vjen keq që tashmë është hapur edhe problemi tetit, që është problem direkt, është problemi etik, është problem ekonomik ndërmjet të dy vendeve tona, dhe besoj që e kuptoni mirë që sa të predispozuar janë grekët për ta realizuar këtë. Por në atë që ju më thatë me të drejtë, ti shikoje që dokumenti lëshimit për Zotin Beleri, përsa i përket udhës së tij, nuk ishte i saktësuar mirë nga ana juridike, dhe prandaj sot ka pasur shumë problematika, shumë interpretime përsa i përket udhës që bëri Zoti Beleri, që ai kishte, ai duhet kishte leje vetëm për në shpineve një marë dhe për në mos gaboj një adresë që ishte në jashtë vëndit, ku dojë që ndronë. Strasburgu. Strasburgu. Nërkoj që ju e dine e takimin e pare bëri direkt në Greqi, tek Zotin Mitsotakis, po ndërkoj nuk mund të penalizor se i nuk ka qëndruar ke Zotin Mitsotakis. Që du me thënë mund të përdoret në pjesën e transitit, a i është lëni lirë, dhe çdo orë ty, e çdo ditë ai duhet të marrë autoritetet shqiptare që të lajmërojë predispozitën e tij që është diku. Dhe po shikoj që është problemi i formimit të shtetit tonë. Akoma ne kemi probleme të jashtëzakonshme dhe duket që më shumë mundohemi të jemi politikisht dhe diplomatikisht korrekt se sa duam të tregojmë në çdo moment që shteti jonë ka statur dhe shteti jonë në çdo moment, kauza që i fillon, do t'i qoj deri në fund, si që duhet. Beni, ndërko, ishte edhe një betej diplomatike, Beleri? Po, besoj deri diku, po, në këtë loj betej, Tirana arriti që ta mbante atë supremacinë vetë dhe ja la barën e justifikimit drejtësisë. A qka se drejtësia me procedurat që bëri la jashtëzakonisht për të dëshiruar dhe i dha ushqim
pa fund falës greke për ta që pa e prezumuar çështjen, ta përflisin vazhdimisht çështjen. Ok, mirë Ben, flasim pak tani për aktualitetin politik. Në Shqipëri kemi parë një protest nga Berisha, një përçarje nga Basha, partitë të reja që duan të futen në skenën politike. Çfarë pret realisht në zgjedhjet e vitit ardhshëm? Janë pak larg, por sigurisht që kompozicioni aktual i partive opozitare nuk t'i jep shumë shpresë. Është shumë e vështirë dhe unë besoj që zhvillimet më të mëdha që do bëjmë pjesë ke opozita do jetë riformatimi i formacionit të themi të Zotit Basha se akoma nuk kemi një përcaktim të dur se si duhet ta quajmë këtë lloj formacioni politik. Deri tani ides ju e dini këtë formacionin politik i ka dalë Zoti Kadilli për para, i cili ka dashur që të bashkoj njërës nga dy pjesët e Partisë Demokratike dhe të bëj një formacion mirë fili me kanonet e reja dhe pa Berisha. Por kuptoj që është jashtë zakonisht e vështirë dhe tani pjesa me madhe e betejës dohet pjesa e njërzve që është tek Zoti Basha. Një pjesë e tyre tashmë kanë kaluar tek, nuk kanë pritur dhe kanë kaluar ke Zoti Berisha. Por atyre u duhet që të mbajnë hipotekën si që pretendojnë të 104.000 vetave. Dhe kjo është një hipotekë shumë e madhe, kur ti mendon që sot nga anët demografike, zgjedhjet tona do të çdojnë jashtëzakonisht sepse ka projekcione krejt të tjera nga 4 vite më përpara. Unë nuk besoj se janë më 104.000 vota. Dhe gjëja që është më interesante është mënyra se si ky formacion mund të formatohet me Zotin Ali Bejaj që në fakt ka një problem shumë të madhë që në momentet që u dha mundësia për të drejtuar, ai tregoi që ishte thjesht ishte më këmbës i Zotit Basha. Dhe harroi një moment Zotin Ali Bejaj që publiku shqiptar ka memorie. Dhe ka memorie dhe këto gjëra nuk i harron. Dhe besoj ka për t'i kushtuar jashtëzakonisht iniciativës së tij. Më vjen keq sa ti e ka disa. Kjo ideja një partie me disa pjesëtar të një këshilli drejtues, si të ngjarë Ben? Ajo është interesante, por problemi do jetë për njeriu që mund t'i drejtojë. Ata kanë thënë për një ide kolegjale, por tek e fundit ju e dini që idet kolegjale kene nuk shkojnë sepse jemi popull jashtëzakonisht individual.